Kjo është Tirana e viteve 80, një qytet me një pamje krejt tjetër nga ajo që të gjithë njohim sot. Një qytet ku bie në sy hapësira e bollshme dhe zhilbërimi. Ajo që bën dallimin mes kësaj periudhe dhe Tiranës së sotme është mungesa e grataçelave dhe ndërtimeve shumë katëshe. Natyrisht që po flasim për vitet e sistemit komunist, ku edhe mundësitë ekonomike të vendit ton kanë qenë shumë më të pakta se sa janë sot. Dhe në Tiranë, jo çdo kush mund të shkonte nga një qytet tjetër për të jetuar. Të bësh e banori kryeqytetit ishte si të merrje vizë për të dalë jashtë vendit. Po më e rëndësishme, askush nuk mund të ndërtonte sipas dëshirës. Pas viteve 2000, Tirana dhe gjithë Shqipëria është përfshirë nga një bum ndërtimesh. E kjo është bërë edhe më e dukshme, sidomos në dekadën e fundit. Mjafton një vëzhgim sipërfaqësor në Tiranë, edhe pse hapësirat nuk të favorizojnë, pasi pamja të bllokohet menjëherë nga ndërtesat shumëkatëshe. Po përse ka kaq shumë ndërtime në vendin tonë gjatë viteve të fundit? Nga vijnë parat e ndërtimit dhe si qëndron kërkesa e tregut në raport me numrin e ndërtesave apo apartamenteve të ndërtuara gjatë viteve të fundit? Realiteti është disi kontradiktor. Shqipëria është zyrtarisht vendi me të ardhurat për frymë më të ulta në Evropë, ekuivalent vetëm me Kosovën dhe Bosnjë-Hercegovinën, por çmimet e apartamenteve këtu janë më të shtrenjtat në rajon. Shqipëria është një vend ku popullësia vitale po reduktohet si pasojë e emigrimit të rinjve, por uria për banesa nuk po shuhet, ndaj edhe industria e ndërtimit vazhdon të rritet. Iniciativa globale kundër krimit të organizuar ndërkombëtar ka publikuar një artikull ku flitet për skemën e pastrimit të parave të drogës në Ballkanin Perëndimor, ku përfshihet doemonse edhe Shqipëria. Në analizën e saj, agjencia thekson se megjithse në Shqipëri ka një bum ndërtimesh, sërish çmimet mbeten të kripura për metër katror, gjë që nuk shpjegohet ndryshe nga ana ekonomike përveç se pastrim parash. Në artikull shkruhet: Midis 2017-ës dhe 2020-ës, Tirana përjetoi një bum ndërtimesh dhe rritje të madhe të çmimeve të pronave. Çmimi i 1 metri katror në një apartament banimi mesatar në Tiranë ishte rreth 861 euro në vitin 2017. Por në vitin 2020, vetëm 3 vite më vonë, çmimet pothuajse u dyfishuan, duke arritur nivelin e 1400 deri 2000 eurove për 1 metër katror. Në Vlorë, grupet kriminale pretendohet se kanë investuar në sektorin e turizmit duke përfshirë hotele luksoze në Bregdet. Çmimet janë arritur nga 600 në 700 euro për metër katror në vitin 2017, ndërsa në afërsi të Bregut 1000 euro dhe 1200 euro në fillim të vitit 2021. Tirana është para Beogradit dhe Sarajevës sa i takon çmimit të apartamenteve. Në kryeqytetin tonë, për një apartament luksos, çmimi arrin deri në 4000 euro për metër katror, ndërsa në zonat e tjera të Tiranës, çmimet luhaten nga 1400 deri në 2000 euro metri katror. Në studim, ekspertët kanë argumentuar se kjo rritje e lartë në kryeqytetin shqiptar nuk mund të shpjegohet me kërkesën më të lartë nga ekonomia reale ose rritjen e nivelit zyrtar të ardhurave. Por përkundrazi, drejtohen kryesisht nga paraja dhe krimi organizuar e korrupsioni i cili është investuar në ndërtim dhe në pasuri të paluajtshme. Sipas revistës ekonomike Monitor, një agent i pasurive të patundshme në Shqipëri ka shpjeguar se një përqindje e madhe e njerëzve që blejnë apartamente luksoze përdorin para të palishme dhe paguajnë cash. Sidoqoftë, edhe kur pagesat nuk bëhen me para cash, por përmes sistemit financiar, ekspertët argumentojnë që verifikimi i burimit mbetet mjaft sporadik. Ishte e habitshme se si industria e ndërtimit vazhdoi të rritet në Shqipëri edhe gjatë pandemisë COVID-19, pavarësisht kurjes së përgjithshme të ekonomisë së vendit prej kufizimeve pandemike, citon ky raport. Në fakt, pavarësisht pandemisë COVID-19, Instat regjistroi nivel të lartë të sipërfaqeve të lejeve të ndërtimit në tremujorin e dytë të vitit 2020. Ndërkaq, po në tremujorin e dytë të 2020-s, ekonomia shqiptare u tkurmë mesatarisht me 10.2%,
aktiviteti pasurive të patundshme vazhdoi të zirohej me 5.5%. Akuzat për pastrimin e parave përmes industrisë së ndërtimit bëhen sot edhe nga aktorët e opozitës politike. Zhvillimi urban i Tiranës së drejtuar nga Erjon Veliaj është aq kaotik dhe paradoksal sa ka vënë në vështirësi për t'i dhënë shpjegim dhe ekspertët ndërkombëtar. Një studim i programit për zhvillim i Kombeve të Bashkuar thekson se ndërsa popullësia vijon të tkurët në mënyrë të frikshme, lejet e ndërtimit të dhëna nga kryej duti i Tiranës vijojnë të rriten në mënyrë të paparashikuar dhe të pa kuptimt. Si pas këti studimi, burimet e kërkesës së madhe për leje të reja ndërtimi janë të paqarta, pambarësisht se stoku i tyre është rritur. Nuk ka kërkesë tregu për këtë rritje të ndërtimeve të reja. Çmimet e banesave në Tiranë janë trefishuar krahasuar vetëm pak vite më parë. Është e paqartë se si janë financuar shumica e ndërtimeve në Tiranë, në kushtet kur kërkesa për banesa është mjaft e ulët dhe kur stoku i ndërtimeve të pashitura është rritur me 27%. Kjo ka vetëm një shpjegim, që nuk ka të bëjë fare me rregullat e tregut dhe që vërteton edhe një herë shqetësimin e opozitës se me lejen e Erjon Veliajt në Tiranë po pastrohen lekët e krimit dhe të drogës. Për te akuzave politike, të dhëna tregojnë se shumë personazhe të njohur të botës së krimit janë investuar në fushën e ndërtimeve. Drejt për drejt, apo në mënyrë të tërthort, ata kanë në pronësi kompani ndërtimi. Në fund të vitit të kaluar, në muajin dhjetor, programi për zhvillim i Kombeve të Bashkuara, UNDP, publikoi një studim sipas të cilit burimet e kërkesës së madhe për leje të reja ndërtimi janë të paqarta. Në një kohë që popullsia e vendit tonë po tkurret dhe një pjesë e konsiderueshme e banesave janë të lira, dhe stoku i tyre është rritur. Sipas këtij studimi, në Shqipëri nuk ka kërkesë tregu për këtë rritje të ndërtimeve të reja, por në 8 vitet e fundit, çmimet e pasurive të paluajtshme janë rritur me rreth 102%, diçka që vendos në dyshim edhe një herë shtimin e numrit të lartë të këtyre ndërtimeve në vend. Sipas të njëjtit studim, industria apo sektori i ndërtimit u rigjallërua nga viti 2017 në vazhdim, ndërsa autorët theksojnë se mbeten të paqarta burimet e kërkesave të shumta për leje të reja ndërtimi, përderisa pronësia e banesave në Shqipëri është ndër më të lartat në Evropë. Një pjesë e konsiderueshme e banesave janë bosh, ndërsa popullësia po pakësohet, por lejet e reja parashikojnë mbi 11 milion metër katror banesa të reja vetëm në dekadën e fundit. Përveç këtij fakti, një tjetër gjetje e raportit është se tregu nuk ka kërkesë për një shtim kaq të madh të ndërtimeve të reja. Por nga ana tjetër, çmimet e pasurive të paluajtshme janë rritur me 102% në dekadën e fundit. Çmimet e banesave në Tiranë, Durrës, Vlorë dhe qytetet e tjera, sidomos bregdetare, janë trefishuar krahasuar me vetëm pak vite më parë, çmime të cilat ndoshta edhe brenda një viti ndryshojnë disa herë. Sipas indeksit Fisher të çmimeve të banesave, i llogaritur nga Banka e Shqipërisë, vetëm gjatë tremujorit të parë të vitit 2022, çmimi mesatar i banesave të shitura u rrit me 28.4%, në krahasim me 6 mujorin e 2 të vitit 2021 dhe me 39% në krahasim me të njëjtën periudhë të vitit 2021. Kjo është rritja më e lartë 6 mujore e këtij indeksi që prej vitit 2013, kur Banka e Shqipërisë nisi për llogaritjen e tij. Në raport me periudhën bazë, indeksi i çmimeve të banesave është rritur me parafërsisht 110%. Natyrisht që çmimet e banesave në kryeqytet ndryshojnë sipas zonave, ku sa më afër qendrës të jemi, aq më i lartë është çmimi, 1 metër katror sipërfaqe banese. Çmimi mesatar i shitjes së banesave në kryeqytet sot është rreth 1365 euro për metër katror, ndërsa në zonat bregdetare çmimi shkon mesatarisht 1600 euro metri katror. Në zonat bregdetare të jugut që normalisht kanë çmime më të larta, ndërsa në zonat e Shëngjinit ka një çmim më të ulët. Tregu i pasurive të paluajtshme në Shqipëri është i drejtuar nga oferta,
sepse shitësit nuk kanë ndonjë nevojë për t'i shitur dhe se numri i blerësve është mjaft i ulët, thot studimi i UNDP-s në vendin tonë. Diçka që tregon se oferta për banesa është rritur më shumë se sa kërkesa, e diçka e tillë mund të nuk kuptohet fare lehtë, kur kryen një vëzhgim të thjeshtë në kryeqytet. Mjafton të ngresh kokën drejt qiellit, dhe ajo që vëren nuk janë rreth dhe kaltërsia e hapësirës, por vijnë çandërtimesh gjithandej që qëndrojnë si xhandar sipër kokave të banorëve të kryeqytetit. Por sa të përballueshme janë këto çmime nga shumica e qytetarëve shqiptar. Vlerësuesi dhe eksperti i pasurive të paluajtshme, njëherë është edhe agent imobiliar Ervin Demirxhiu, shprehet për programin Portes se çmimet e apartamenteve në Tiranë janë rritur ndjeshëm dhe se kjo rritje duhet të ishte stopuar përpara 2 vitesh. Realisht mbi ngarkesa apo te popullimi i Tiranës me mbi ndërtime, do është evidente në çdo moment kudo që shkosh diçka që shikohet. Për sa i përket çmimeve, realisht çmimet janë goxhat larta referuar dhe bumit ndërtime që Tirana ka. Normalisht me këtë bum ndërtimesh që ne kemi, logjikisht ose do ishim një treg me logjik normale ekonomike apo zhvillimit, do të kishim pas një stopim të çmimeve, ndoshta një vit apo 2 vite më parë. Por ndërkohë që çmimet sa më shumë ndërtohen, edhe çmimet po rriten. Kur thoni stopim, për çfarë keni fjalën konkretisht? Por duke pasur parasysh një larmishmëri produktesh që produkti jon është banesa, apartamente, të paktën nuk do të kishim pas një rritje kaq galopante sa kemi të çmimeve. Me sa është rritje? Sa përqind, më themi, në krahasim me vitet e kaluara? Po, mendoj mbi 20%. Kjo realisht ka ardhur nga faktorë tjerë, nuk është vetëm tregu normal, sepse ka ardhur nga kostot, që janë rritur goxha kostot. Kostot e lëndës së parë? Kostot e lëndës së parë, domthonë janë rritur gjitha, që nga hekuri, çimento, beton e tjerë që janë vinë varg pastaj se cilën dhe rritjen e çmimit. Rritjen e çmimit ju e përshkruat se lënda e parë ka filluar dhe ka pasur një kosto gjendje më të lartë. Kjo ka ndodhur edhe para luftës së Ukrainës apo ka ndikuar diçka? Kjo ka ndikuar kryesisht me luftën e Ukrainës, që u ndje më shumë. Por rritjet edhe të produkteve lëndës së parë kanë qenë, domthonë çdo vit kemi pasur rritje produkteve. Këtë vit faktikisht apo 6 mujorin e dytë të 2022 është vënë re edhe një faktor tjetër që ka të bëjë me fuqin punëtore. Domthonë kompanitë ndërtimit po hasin shumë vështirësi në gjetjen e fuqisë punëtore. Domthonë s'ka punëtor realisht. Ky është një problem veti që normalisht që rrit kostot. Sipas ekspertit, sektori ndërtimit mbahet me parat që vinë nga jashtë vendit, por se si këto para futen në këtë industri, ai nuk e ka një përgjigje. Pritet shpesh për para të pistë në ndërtim, në ndjenjen tuaj, sa qëndron kjo dhe a është ndërtimi mënyra më e mirë për të pastruar parat? Tani, mendoj që ekziston si fenomen, do është si fenomen, dhe mos them që ato e një ndër blerësit kryesorë. Për çfarë i blejnë, do me thënë, si funksionon kjo e pastrimit parash në skemën tuaj, çfarë skeme qëndron? Së mund them pastrim parash, do mund them që janë para që vinë nga emigrantët, se si kanë ardhë, pastaj është tjetër temë që neve s'na intereson shumë, por vjen para nga jashtë që blejnë, pastaj se si rregullojnë me bankat, me gjërat, nuk di të them. Çfarë lloj klientele ka më shumë në agjencinë tuaj? Janë familjar, janë biznesmen, janë emigrantë, cilët i përmendën pak më parë? Kemi nga gjitha llojet. Normalisht tregu vendas kryesisht janë familjar, do von familjet e reja që duan të krijojnë familje, duan të blejnë një shtëpi. Kemi shumë të huaj që na kontaktojnë për blerje apartamentesh si në Tiranë apo edhe në Bregdet. Kemi nga të ndryshme realisht. Ai thekson se blerja e një apartamenti me çmimet aktuale të tregut është më shumë se sa e vështirë për një familje me të ardhurat mesatare në vendin tonë. Madje, shpesh e pamundur. Sa vështirë është sot konkretisht që një familje me të ardhurat mesatare të blejë një apartament ose një hyrje në Tiranë? Realisht për një familje me të ardhurat mesatare është shumë e vështirë, duke qenë se ndikon dhe rritja e normave të interesit, dalin tek kredia pastaj, sepse normalisht një familje normale do është detyruar të drejtohet kredis bankës. Edhe bankat kohë të fundit e kanë rritur goxha interesin. Kjo vjen si në pas të eksperiencës tuaj, nga se vjen, normat që janë rritur? Normat nuk ditë të them, sepse janë termat e bankës, por
janë rritur. Po është rritur kërkesa për kredi. Është rritur kërkesa për kredi. Në pamundësi për të blerë me cash apo në mënyrë të tjera, është rritur kërkesa për kredi nga familjet që jetojnë në vend. Shmimet po rriten ditë ditës, po kërkesat në lidhje me apartamentin, çfarë raporti janë? Pra për puthën kanë një lloj biologjike me njëra tjetra? Realisht ka kërkesë. Ka kërkesë. Dhe kjo detyrimisht ndikon dhe në rritjen e shmimeve. Në moment që nuk do kishim ndë kërkesë, sigurisht shmimet do ishin stopuar apo do kishin rënë. Por ka kërkesë. Nga ana tjetër, për përfaqësuesit e shoqatës së ndërtuesve në vendin tonë, rritja e çmimeve është normale pasi ata paguajnë më shumë taksa krahasuar me disa vite më parë. Presidenti i nderit i shoqatës së ndërtuesve shqiptar, Luigi Aleksi, shpreh se rritja e çmimeve të apartamenteve vjen si pasojë e rritjes së taksave. Sipas tij, taksa e ndikimit në infrastrukturë ka qenë e përcaktuar në dy nivele, nga 2 deri në 4%, e ndarë për ndërtime në Rrethe dhe Tiranë bazuar te norma e kushtimit dhe jo e fitimit. Ai shprehet se me vendim të Këshillit Bashkiak të Tiranës është vendosur niveli i taksës 8% për çmimin e shitjes, çka ka sjell rritjen e çmimeve të apartamenteve. Situata e ndërtimeve në Tiranë faktikisht ka një zhvillim galopant në disa zona shumë qendrore, po që për mendimin tim nuk pasqyron faktikisht nevojën e Tiranës, se Shqipëria edhe Tirana nuk është vetëm bërthama e qendrës për mua. Shqipëria dhe Tirana është kudo, dhe ndërtimet nëse do jetohet, nëse do punohet, do të punohet në Tiranë, në gjithë periferinë, do të punohet në qytetet, kudo, dhe ka një disproporcion midis ndërtimeve në qendër të Tiranës me masën tjetër të ndërtimeve. Dhe nga vjen kjo? Po, kjo vjen faktikisht sepse janë kriju disa kushte jo shumë të favorshme për operatorët e sektorit ndërtimit. Këto kushtet, operatorët e ndërtimit janë operatorë si gjithë operatorët tjerë ekonomik, që punojnë në një fushë saktuar dhe që sigurisht zbatojnë rregullat dhe ligjet e asaj fushe. Gjatë tyne viteve të fundit, në 2015 ose 2016, që të merri një leje ndërtimi në Tiranë, duhet paguje 4% të kostos së ndërtimit, flasë kushtimit të ndërtimit. Dhe kushtimi në atë kohë mund të qenë 350, pa e semi 400 euro, do të paguje 15 euro për metrë katërorë. Mas 2016-ës, me një vendim të bashkisë Tiranë, kjo taksa e ndikimit në infrastrukturë ka shkuar 8% e çmimit të shitjes. Por ndryshimi këtu është kolosal, se nëse marrim priskurantin e Tiranës 2016 për një zonë jo elitare, pa, që shitet, jo periferike, po mrena Unazës, pa, që shitet me 1.000-1.200 euro, për me dhe që çmimi shitjes i miratuar me priskurant, pa, i 2016-ës, po të paguash 8% të kësaj, i takon të paguash 100 euro për metër katror, nga 15 që ishte për para. Tashi, imaginoni të po të bësh një pallat me 10.000 metër katror, për një gjë duhet paguash 1 milion euro taks bashkisë që të marrish lejen. Tashi më thoni, kush operator ndërtues normal që ka punu me dirësën e ballit i ka këto para në bank, 1 milion euro, shkoj të paguaj bashkinë. Problemi është që në ndërtim kanë fut durut shumë. Ka fut. Kur thoni shumë, për çfarë keni fjalën? Për të rritur çmimet.
kanë ngarku ndërtimin me taksa. Kjo është arsye pse janë rritur çmimet në Shqipëri për shkak të taksave? Pa diskutim po. Unë ju përmenda të parën, ju përmenda këtë të ndikimin. 8%. Ky 8% është gati 180 deri në 200 euro për 1 metër katror në zonat qendrore të Tiranës. Por ndërtuesit janë penalizuar tashti dhe me një ligj tjetër duhet paguajnë 3% të sipërfaqes që ndërtojnë, duhet t'ia falin shtetit si taks të strehimit social. Po kjo e përkthyer në lek, se është 3%, po vend e kuotën e pronarit trullit, edhe shkon 5.5 ajo %. Kjo e përkthyer në lek, shkon 60-65 euro për metër katror. Përveç kësaj, ndërtimi është ngarku dhe me një taks tjetër të çmendur, mund ta them pa frikë, që është kjo taksa e dherave, që nuk ndodhë në si vend botës, çdo metër kub dhe që gërmon në Tiran, duhet ti i detyruar të qosh në landfill dhe të paguash 3 euro për metër kub, plus transportit. Në një kohë që asë një shtet i botës, dheun nuk e quan mbetje, dheu është mallë. Është mallë që tregtohet, shitet, blihet. Po ti tokë e kontaminuar në një rapart kimik, që është tokë e helmuar atje, është plotësisht dakord, që ka mbeturina, ato jenë plotësisht dakord. Po çdo ndërtim që bëhet, të marrish 10.000, 15.000 metër kub dhe, që mund t'i kesh nuk e di nga kodrat e liqenit, dhe t'i shëshosh landfill, të bësh dhe 10 km transport me auto, dhe kjo ndikon gati 50-60 euro për metrë katror në si në ndërtim. Kështu që vetëm këto tre taksa, kalojnë 300 euro shin për metrë katror. Pra, nëse një ndërtim sot kushton 800-820, po t'i vesh fitimin, ja 1.000 do shqitet, ka shku automatikisht 1.300. Se ku do e qojë nërtusi? Nërtusi do e reflektojë, se së mund t'i paguj vetë atë. Pra Lexin, numri i madh i ndërtimeve përforcon faktin se ka kontingjent që i përballojnë dhe i paguajnë këto taksa dhe shifra. Ndërsa la të kuptohet se me miratimin e amnestisë fiskale, parat që do të futen në sektorin e ndërtimit, do të jenë në shifra edhe më të larta. Shikojmë që ka një mbingarkesë të ndërtimeve në Tiranë. Nga vjen kjo mbingarkesë? A është paraja pisët që po hynë në ndërtim dhe është kjo mënyra më e mirë për ta pastruar paranë në Shqipëri? Tashti, kjo është një përgjigje që faktikisht unë nuk mund ta jap, po në informacionet e gjykimit tuaj, që ka një zhvillim të këtyre ndërtimeve dhe me shmime shumë më të larta se 1.000-1.200, do të thotë që ka një kontingjent që janë në gjendje të paguajnë shumë më tepër këtë taksë. Tashi, unë problemin nuk e shoh vetëm këtu, unë problemin e shoh më shumë tek ndikimi që kjo rritje e çmimit është ndikon direkt ke ai qytetari thjesht që të blej shpinë. Se ti vërtet bashkia i ke vut 8% të çmimit shitjes. Po, kjo do reflektohet. Një minutë. Reflekton, po zakonisht ndërtesat ju e dini bëhen duke bërë bashkëpronësi me pronarin e trullit. Dhe pronari i trullit merë 20-25% të sipërfaqes. Kështu që ti kur të paguash taksën e ndërtimit me 8%, do e pagush edhe për kuotën e pronarit trullit. Kështu që nuk do pagush më 100 euro, po do pagush 180 deri në 200 euro të kushton ty ndërtuesit kjo taks. Po 200 euro për metër katror, kur e gjithë kostove mund të jetë 400 e ndërtimit, do thotë që gjithë këtë ngarkesë duhet ta përballoj ai qytetari që do blej apartament. Sa është e mundur që një qytetar me të ardhur ose një familje, po e themi me të ardhur mesatare në Shqipëri, të blejë një apartament në Tiranë? Faktikisht në zonën e qendrës me të ardhur mesatare unë e shoh shumë të vështirë. Po në periferi ose në zonën e periferi ka, në zonat dytësore edhe mund të ketë, edhe ka, sepse
ka çmime që nuk janë në këto nivele, 800, 1000, 1200, në zonët periferike gjen edhe ke 600, për shembull, në zonën e periferisë të Tiranës. A është përvitësuar ose përditësuar manuali i çmimeve në Shqipëri? Përditësimi i manualit... Sepse ju shpjeguat që përditësimi i manualit është i 2016, se është bërë dhe vazhdojnë ma përshime. Po, kur bën tenderat publik, për shemu, ti do t'i... Tenderat publik duhet t'i bësh mbi analizat e çmimeve të manualit. Do t'i bësh mbi bazën e tyne. Në një kohë që çmimet sot nuk janë më ato. A është kjo një humbje për shtetin shqiptar? Po, a kjo është shumë i përtërë, është dhe për operatorin, dhe për planifikusin, dhe për tenderusin, sepse çdo shtet përditëson manualet vjetore, bilës në shtetet e huja, bëhen dhe në bazë rajonesh, po ne nuk po themi më në bazë, po të pak në të kishim një mi bazë republike. Për si mendoni që nuk është bërë kjo përditësim? Për mu është munges vëmëndje, munges neglijenës, asë një tjetër. Bazuar në kërkesa që ka tregu dhe në ndërtimet që po bëhen, a janë një linë logike, pra shkojnë në përputhje me njëra tjetën, apo kemi një mbi nga kërkesë ndërtimesh dhe kërkesat i kemi shumë tullta, pra kërkesë oferë? Po, me siguri, sidomos të dy vitet e fundit, volumi ndërtimeve në qendër Tiranës ka marrë një vrullë shumë të madhë, që duket një shik e vështirë të përballohet me kërkesën e tregut që është. Ju përmendët pak që është e pamundur dhe kostet janë shumë të larta për një operator i ndërtimit që do të ndërtojë në Tiranë, për shkak të taksave që janë lidhur gjithnjë më shumë. Aktualisht, po dalim në rrugët e Tiranës ose nëpër zona, shikojmë që pallatet ndërtojnë, vetë ndërtojnë, nga vin para të ndërtimit, nga mendoni ju? Besoj që ju, eksperienca juaj mund ta thojë një gjë të tillë. Tashi, ma merë mendja që edhe kërkesa e shtetit për bërë ka amnestinë fiskale ka këtë qëllim. A ka ende uri për ndërtimet në Tiranë, ndërkohë që mund të ketë qytetet e tjera të cilat kanë nevojë, Bregdetët, Durrësi? Uri do ketë gjithmonë, po për mendimin tim duhet të bëhet e rekorduar, sepse rritja demografike e Tiranës edhe e Durrësit kryesisht është e madhe. Cila mendoni që mund të jetë zgjidhja për ndërtimet në Tiranë, duke përfituar të gjitha palët, qoftë shteti, qoftë ndërtuesi, pra operatorët e ndërtimit, qoftë edhe klientela që do ta blejë? Për mu e vetmja gjë që duhet bërë, duhet të ulë niveli i taksave të panevojshme. Sepse taksat, unë vërtet, merë bashkia 8% dhe bënë, merë para, unë nuk them si i abuzon, me ta para për bënë shkolla, mund të bëj punë shumë të mira, por ama ka penalizu një blerës. Duhet tjenë, të gjithë njerëzit duhet tjenë njësoj. Vendosja e taksave shumë të larta, ndikon në një rritje artificiale të çmimit të blerjes apartamentit, se ndërtuesi s'ka ku të shkojë. Atë taksë që do t'i japi shtetit, atë taksën e 3%, atë taksën e dherave, gjithë të para do t'i fusi në vlerën e punimeve të kryera. Edhe do të rrisi çmimin e shitjes, është e pa diskutuar. Por sa e lehtë është të sigurosh një leje ndërtimi në Tiranë, apo në çdo qytet tjetër të Shqipërisë dhe si qëndron raporti me vitet e shkuara për lejet e lëshuara? Gjatë viteve të fundit, ndërtimi është kthyer në një nga sektorët kryesorë të ekonomisë në vend. Aktiviteti në këtë sektor është nxitur edhe nga rritja e numrit të projekteve rezidenciale, por edhe si pasojë e punimeve për ndërtimin pas tërmetit 2019. Në vitin 2021, prodhimi i brendshëm bruto në sektorin e ndërtimit ishte rreth 180 miliard lek, që prej 2014-ës. Sektori është rikthyer ciklit zgjerues dhe në vitin 2021 te i kaloi nivelin e 2008-s, kur janë edhe të dhënat më të hershme të publikuara nga Instati. Pesha e ndërtimit ndaj prodhimit të brendshëm bruto në total u rrit nga 0.6% në 9.6%, duke arritur në nivelin më të lartë që nga 2013-a. Ndërtimi e mbylli vitin 2021 me rritje të fortë prej 19.4%,
nga 1.81% që ishte një vit më herët. Sipas të dhënave të Instatit, në tremujorin e dytë të vitit 2022, janë miratuar gjithsej 339 leje ndërtimi për ndërtesa të reja, nga 347 leje të miratuara në tremujorin e dytë të vitit 2021, duke shënuar një rënje prej 2.3%. Si përfaqja e lejeve të ndërtimit miratuar nga ndërtesa të reja në tremujorin e dytë 2022, është 661.925 metër katror. Nga 544 presje 127 metër katror miratuar në tremujorin e dytë të një viti më parë, duke shënuar një rritje prej 21.7%. Në një analizë detajuar vetëm për Tiranën, sipërfaqja që është dhënë për leje ndërtimi ka arritur në nivel rekord në 6 muajt e parë të vitit 2022. Sipas të dhënave të Instatit, në kryeqytet për periudhën janar-qershor 2022, është dhënë një sipërfaqe prej gati 1.2 milion metër katror, me një rritje prej 45% në krahasim me të njëjtën periudhë të një viti më parë. Sipërfaqja e dhënë për leje ndërtimi i korespondon një vlere prej 42 miliard lekësh, apo rreth 350 milion euro. Sipas Instatit, sipërfaqja e lejeve që u dha në Tiranë ishte 70% e totalit, ndërsa vendin e dytë e Zë Durrësi me 15% të totalit të ndërtimit në vend në vitin e kaluar. Pra, në një vend ku banojnë njerëzit gati më të varfër të Evropës, çmimet e apartamenteve janë thuajse në të njëjtin nivel me qytetet më të rëndësishme të Evropës. Në një vend ku statistikat tregojnë për ikje të vazhdueshme të trive, qytetarëve potencial për të bërë blerës të apartamenteve të reja, nuk ka krizë për ndërtime. Vazhdohet të ndërtohet dhe vazhdohet që pallatet të shiten ashtu si në fillimet e viteve 90 kur kishte uri për strehim. Përse ndodh kjo? Kush ndërton dhe kush blen? Nga vin parat që furnizojnë pafund industrinë e ndërtimit. A janë të vërteta hamendësimet, akuzat apo edhe raportet ndërkombëtare që flasin për dyshimet mbi pastrimin e parave që vijnë nga bota e krimit apo korrupsionit në këtë industri. Për të folur për këtë çështje, un kam sot në studio zotin Avenir Kika, një ndërtues i njohur në Shqipëri, kryetari i shoqatës së ndërtuesve në Tiranë dhe nën kryetari i shoqatës së ndërtuesve të Shqipërisë. Zoti Kika, faleminderit. Që jeni për të diskutuar mbi këtë çështje, shumë të komentuar, shumë të përfolur, e megjithatë s'duam të paraqejmë që në fillim. Pyetja e parë që doja të ngrija me ju është, a kemi sot një krizë në fushën e ndërtimit, jo thjesht në procesin e ndërtimit, por në shitjen e objekteve që ndërtohen? Pra, a ka sot një stok në Tiranë ku është përqendruar më së shumti apo edhe në qytetet e tjera? Në fakt nuk mund themi që ka krizë përderisa industria e ndërtimit gjatë vitit që kaloi pati një rritje me 10%. Domethënë nga 9% që ishte në prodhimin e përgjithshëm bruto kaloi në 10%. Kjo që ishte një rritje goxha e konsiderueshme dhe i atribohet faktit që industria e ndërtimit sot po zhvillohet mbi bazën e kërkesës, nuk po zhvillohet në ajër. Nuk është si industrit të tjera financiare apo bankare të cilat mund zhvillohen dhe mbi bazën vetëm të letrave. Industria e ndërtimit sot zhvillohet dhe bazohet mbi bazën e kërkesës. Ju do thoni kjo kërkesa mund të ketë rënë sepse Shqipëria nga viti 0 ka 32 vite. Në fakt vitet e para, nëse flasim për zhvillim të industrisë së ndërtimit, mund ta fillojmë nga viti 2010, një zhvillim real me teknologji të re dhe me koncepte të reja. Ajo që ushqen industrinë e ndërtimit në momentin aktual është pasurimi i një pjese të madhe në të
individve në përrethe të cilët gjë e parë që bëjnë, dërgojnë fëmijët në universitet në Tiranë dhe gjë e dytë që bëjnë me legët që kanë gjëndje, blenë një apartament në Tiranë për fëmijët e tyre. Kjo është kategoria e cila ka një përqindje konsiderueshme në blerje. Kategoria dytë janë qytetarë qytetit Tiranës që ndahen nga fëmijët e tyre tashmë majorën dhe duan të sigurojnë fëmijëve një apartament. Sot në Tiranë është bërë vështirë që të banojnë dy kurora në një apartament. Pothuajse i gjithë qyteti po tenton një kuror një apartament. Këtë po e stimulon shumë sistemi bankar. Sistemi bankar sot në Shqipëri, po sidomos në Tiranë, është i gatshëm të japë kredi për çdo të ri i cili ka një bazë kolaterali. Bazën e kolateralit familjes shqiptare sot i atribuojnë babait dhe nënës në mënyrë dhe bllokojnë apartamentin e tyre në mënyrë që i birit blen një apartament dhe ta shly për një periudhë 30 vjeçare, gjë që është plotësisht e mundur me të ardhurat e familjeve shqiptare sot. Ju po përpiqeni të rendisni kush janë blerësit potencial sot. Dhe midis tyre po thoni edhe ndarjen e fëmijëve nga prindrit. Një fenomen shumë i zakonshëm sot në Tiranë. Domethënë prindrit preferojnë të jetojnë vetëm për çiftit moshuarve, ndërkohë që ti blen një apartament fëmijëve mundësisht sa më afër, duke lënë edhe shtëpinë e tyre kolateral. Kolateral. Ky është bërë një fenomen shumë i zakonshëm në qytetin e Tiranës. Nuk mund të flas për rrethet, se ndoshta rrethet kanë një farë konservatorizmi në këtë punë dhe e kanë frikë të lënë kolateral një apartament. Në Tiranë është bërë një fenomen më së i zakonshëm. Kjo është kategoria e dytë. Kategoria e tretë është që ata që ikën në vitin 90 me vrap nga Shqipëria ishin 30, 35 vjeçar, 27 vjeçar. Emigrantët tonë në Perëndim. Sot janë të gjithë drejt një moshe pensioni. Që të gjithë, dhe jo nga eksperienca ime personale, por nga të gjithë ndërtuesit e tjerë, që të gjithë duan të kenë një apartament dhomë kuzhinë në Tiranë për të kaluar pensionin. Nuk preferojnë të kalojnë pensionin as në Amerikë, në Shtetet e Bashkuara, as në Gjermani, as në Itali. Duan një apartament të kalojnë pensionin në Tiranë. Ky kohë e fundit është një trend në rritje dhe është një nga furnizuesit e mëdhej të tregut ton. Kategoria e po të themi tjetër, kategoria tjetër është shqiptar të suksesshëm në Perëndim, të cilët blen apartamente për investime. Meqense në Shqipëri, po kryesisht në Tiranë, ka marrë një rritje dhe tregu i qerave, gjithmonë në rritje. Ata preferojnë të blenë 2-3 apartamente me kursimet e tyre, të cilët dhe t'i japin me qira në Tiranë, sepse kanë të ardhura më të konsiderueshme se t'i japin me qira në Shtetet e Bashkuara, në Gjermani, në Itali, në Francë apo në Angli. Do të thënë, një shqiptar që ka punuar jashtë për një farë kohë, ka akumuluar të ardhura, nuk vjen si që ka ndodhur në domë dhe t'hapin kafene pa fund. Jo, po blenë apartamente dhe japin me qira. Do të thënë, investojnë në industrinë e ndërtimit. Në këtë lloj tregu. Të gjithë këto burime kanë bërë që industria e ndërtimit sot të jetë faktori nga më të rëndësishmit për ashtu bujqësinë që ka një në prodhimin e përgjithshëm bruto ka më tepër, të kapi një 10% në prodhimin e përgjithshëm bruto që është goxha avantazh për ekonominë shqiptare. Dhe kur flasim për industrinë e ndërtimit, unë do i them dëgjuesve dhe shikuesve që francezët kanë një shprehje, po eci industria e ndërtimit në Francë, ecën Franca. Dhe është një faktor shumë i rëndësishëm në ekonominë e një vendi. Dhe unë do isha i mendimit që kjo industri të mos politizohet, sepse gjithmonë sa herë që bëhen fushata elektorale, mundohen të politizojnë dhe të fusin në mes industrinë e ndërtimit. Nuk do ishte e nevojshme dhe nuk do ishte e mirë për ekonominë shqiptare në politizimi me industrinë e ndërtimit. E me gjitha të politizimi, apo le themi një farë mënyre akuzat të ndryshme, jo në taj ndërtuzme individual, por përgjithësisht mbi sektorin, burojnë edhe nga raportet të ndryshme ndërkombëtare që flasin për mundësin e interferimit në këtë sektor të parave jo formale, jo zyrtare, jo të ligjshme. Kjo nisur edhe nga fakti që çmimet e apartamenteve të paktën në Tiranë apo edhe
në zona të rëndësishme turistike, si që është ajo e fshatrave të bregut në jug të Shqipërisë, janë relativisht të larta dhe shumë disproporcionale me mundësit blerëse të qytetarëve shqiptarë, po të referohemi pagës mesatare. Ju përmendët disa çmime më parë, të cilat për hir të njohjeve që kemi, nuk i referohen vërtetës. Për shembull, sot një apartament në Tiranë me 2000 euro metri katror, në një pozicion caktuar, në të njëjtin pozicion në Rom është 10.000, në të njëjtin pozicion në Paris është 15.000 euro metri katror. 2000 euro metri katror për Tiranën, krahasuar me tre kryeqytete të tjera që e rrethojnë, Podgoricën, Prishtinën dhe Shkupin, kaq kanë. Dhe të tre këto kryeqytete afër në zonat ku në Tiranë shitet 2000 dhe ato shesin 2000. Por duhet keni parasysh që ushqimi dhe tregu i zhvilluar i ndërtimit në Tiranë po bazohet dhe një faktor tjetër që unë s'ja thash më parë, po ju ja them tani, që Tirana po konsiderohet jo vetëm nga shqiptarët, po më shumë nga ndërkombëtarët, kryeqyteti më i rëndësishëm i të katër vendeve, i Shqipërisë, Malit të Zi, Kosovës dhe Maqedonisë Veriut. Dhe si e tillë ka pasur edhe opinionin ndërkombëtar një influencë të caktuar në rritjen e çmimeve. Megjithatë, sot që flasim, në Tiranë ka dhe çmime në periferi. Normalisht me 500 euro, ka dhe çmime në periferinë e mesme me 1000 euro, ka dhe çmime me 1500, ka dhe me 2000. Në momentet që juve i dini që mund të kaloj çmimin 2000, pastaj ato janë ndërtime të cilat nuk duat pronarit i shesit, do t'i ruaj për arsye të ndryshme, do të bëj qendra biznesi e tjerë e tjerë. Nuk ka në Tiranë sot ndërtime që kushtojnë 4000 euro një metër katror? Unë nuk jam në DNI sepse të thash duke qenë përfaqësues i shoqatës ndërtuesve, ato që ne kemi antar dhe jam jo pak por rreth 500, nuk e kalojnë 2000 euro. Ju jeni edhe kryetari i shoqatës së ndërtuesve në Tiranë. Dhe kryesisht ndërtuesit shesin vetë përmes zyrave të tyre, apo janë agjensit imobiliare ato që bëjnë më së shumti ndërmjetësin për të shitur ndërtimet tuaja? Mund të them që janë 60-40. 60% ndërtuesit kanë zyrat e veta të shitjeve, 40% dhe këto janë ndërtuesit e vegjël, ja besojnë një shoqëri imobiliare e cila i bën shitjet. Nëse do ta trajtojmë tani temën e pastrimit të parave në industrinë e ndërtimit. Po, po ishim në këtë pikë, prandaj. Po, me që ishim në këtë pikë. Industria e ndërtimit në Shqipëri është industria më kontrolluar nga shteti shqiptar nëpërmjet ligjeve për sa i përket pastrimit të parave. Çdo transaksion që bëhet sot në Shqipëri, midis një ndërtuesi dhe një blerësi, raportohet online, direkt, në momentin që nënshkruhet kontrata nga noteri pranë drejtorisë pastrimit të parave. Çdo ndërtues është subjekt i deklarimit personal përveç ndërmarrjes dhe në datë në muajin mars-prill të çdo viti deklaron të gjithë të ardhurat personale që i ka në bankë, në ark, kudo që i ka. Është i detyruar dhe të bëjë dhe raportin e bëjnë tatimit pastaj midis të ardhurave të vjetshme, të sivjetshme. Ju nuk shisni apartamente kesh? Ja. Ka vite që në industrinë e ndërtimit flas për industrinë serioze, nuk flas për ndërtuesit që janë në anëtar të shoqatës, nuk shitet më kesh, por shitet gjithçka nëpërmjet sistemit bankar. Çfarë preferohet më shumë? Për çfarë shitet më shumë sot? Shiten apartamente apo shiten objekte për biznes? Nëse i referohemi asaj për informacion të publikut, mund ta them, volumit përgjithshëm të ndërtimeve aty 10%-shit, në atë volum 58% janë rezidenciale. Do të thot apartamente, zyra dhe dyqane, dhe 22% janë ndërtime industriale, ndërtime shkollor, shkolla, etjere, etjere, universitetet. Pra 58% po ta shikosh me kujdes, përqinja e dyqaneve është më pak se 10%, dhe e zyrave më pak se 10%, 80% janë apartamente, të cilat, për hirtë vërtetës, për ato kushte që unë thash më parë, preferohen të vogla, një guzhin dhe dy guzhin, më pak tre guzhin edhe. Për të ati targetit shoqërisë janë ata njerëzit që u tha që kanë punuar, jashtë kanë akumuluar ca para dhe vinë duan të kenë një
të kenë një vend qëndrim në Shqipëri për të kaluar pleqërinë apo të tjerë që gjithsesi duan ta kenë një apartament në Tiranë apo diku në një nga qytetet bregdetare të Shqipërisë. Shumë të rinj, çifte të reja që janë sot me pagën mesatare për të blerë një apartament, padyshim që kanë totalisht të pamundur apo jo. Dhe po i ndihmon sistemi bankar. Futëm ke bankat. Keni një ide të përgjithshme ju shisni kryesisht me likuidim të mënjëhershëm, pra ja, personi ja. I ka parat ja, dhe blen dhe ja, maron, ja. Apo janë më së shumti ata që vinë me mendimin e kredive? Nuk shitet asnjëherë me likuidim përhershëm. Edhe në rast se nuk futen loj banka, shitja zjat 3-4 vjet. Pra, që do thotë? Një çift ka kohë 4 vjet të paguajë dhe të shlyejë shumën e përgjithshme të apartamentit. Ndërsa me bank, siç e thash, banka mund t'i japë edhe gjitha për një herë, por është çifti i ri i cili do rrit 30 vjet duke shlyer bankën. Këto janë dy sistemet, të cilat po ushqejnë shumë industrinë e ndërtimit, dhe sistemi bankar ka arritur sot në përqindje të tilla që një çift i ri me 3-400 euro në muaj mund të këste, shlyer kësi pranë bankës, mund të blej apartamentin dhe ta shlyer atë për 30 vjet, gjë që në një çift të ri, po themi me një mesatar të ardhur është 100.000, 150.000 treja, kjo 30-40.000 treja nuk janë në një ngarkesë shumë e madhe. Është e përballueshme për afatin 30 vjeçar. Sot që ne flasim, afati vetë shlyrje së një kredi luhatet nga 20 deri në 40. Ka filluar edhe banka me 40 vite shlyrje. Kjo është një avantaj shumë i madhë. Dhe kjo po e mban të gjallë kërkesën për apartamente. Nga kontaktet që ne kemi patur edhe me zyrat e pasurive të patundshme, pra këto agjensitë imobiliare, kemi të dhëna që kanë filluar, po blejnë kryesisht në zona turistike, po pse jo edhe në Tiranë, edhe shtetas të huaj. Sa rezulton kjo në djenin tuaj? Po, në Tiranë ka kërkesë nga të huajt, të cilët kapin deri në 5% të shitjeve. Tuajt janë kryesisht italian, por ka pasur dhe anglez, ka pasur dhe amerikan, të cilët blenë apartamente në Tiranë. E çuditshme është që ka pasur blerje nga çifte italiane dhe angleze për të kaluar pensionin këtu, ndërkohë që blerjet nga amerikanët janë kryesisht kur ata kanë një punë në Ballkan, dhe ajo që i thashun, edhe kur kanë punë në vëndet rrotull nesh, në Maltëzi, Kosovë dhe Macedoni, apartamentin e blenë Tiranë. Preferojnë Tiranën si qendër stacionim. Kjo është një shenjë e mirë për të kuptuar që kryeqyteti shqiptar po kthehet një lloj magneti që ta shndrojnë në një lloj kryeqendre për vendet e rajonit. Kjo nuk përmendet, por që kjo po ndodh. Domthonë, kthimi i Tiranës në kryeqytetin më të rëndësishëm të këtyre katër vendeve realisht po ndodh. Dhe jo vetëm ne ndërtuhet të na bëhet qefi, por kjo është një shenjë e mirë edhe për ekonominë shqiptare. Ndërkohë, nëse kthejmë kokën pas dhe shikojmë standardin e ndërtimeve etj. Jemi në kushtet sot kur kryesisht Tirana po ecën drejt një procesi ku shtëpi të vjetra me apo pa histori, kjo është një tjetër çështje, prishën për të ndërtuar pallate. Çfarë preferojnë më shumë qytetarët? Preferojnë të kenë një shtëpi në një pallat të ri që është më vete, preferojnë komplekset më dha, ju jeni për një prindritusve që ndërtoni tashmë jo një pallat, po një lagje. Pra, çfarë preferojnë më shumë qytetarët kur vendosin që do të ndalojnë? Sepse në fund, kur dikush do të shtrojë përpara hartën e Tiranës, do vendosi se ku do jetoj, do marrë parasysh shumë kritere. Sa larg ka spitalin, sa larg ka shkollën, sa larg ku është ajri më i pastër, ku është densiteti më i madh, kështu me radhë. Ju rezultojnë që bëhen këto lloje studimesh nga njerëzit? Po, ka mbi 5 vjet që njerëzit zgjedhin, nuk banojnë më në një pallat të ndërtuar në mes të hiçit. Njerëzit preferojnë komplekse. Në kuptimin që të ketë dhe lulishtin e ti, të ketë dhe parkimin e siguruar, të ketë bankat, janë bërë element shumë i rëndësishëm bankat, dega e bankës për individin shqiptar.
të ketë një supermarket afër. Individi sot shef ça supermarket është ka afër, bën dhe diferencimin e supermarketeve, por do patjetër të ketë banka supermarkete afër, të ketë shërbimet, të ketë dentistin afër, të ketë shërbimet të tjera afër, të ketë mundësisht dhe një laborator ku të bëj analizat e shëndetit ti, të ketë një klinik, jo domosdoshmërisht shkencore ku edhe të vizitohet. Të gjitha këto elemente tash kanë filluar të jenë prioritare. Në komplekse sot shitet shumë më kollaj se në një palat tek. Dhe kjo ka, jo sot, po ka 5 vite dhe fundit, kjo trend që ka filluar të nuk po shofin më që kompleksit tjetë afrë qëndrës. Ska rëmsi. Mjafton që kompleksit tjetë cilësor, të ketë lulishet, të ketë zonën lulishet pedonale për fëmijët e vegjël, të ketë bankat, të ketë supermarketet, shërbimet shëndetësore afrë. Dhe kjo po i tërheq shumë më tepër se sa një palat. Dhe një pyetje të fundit, ka patur një lloj perceptimi dhe ndjesie të paktën në Tiranë ku njerëzit donin të ishin sa më afër qendrës, atë si pikë referimi ishte Skënderbeu. Sa larg nga Skënderbeu e ke shtëpinë, aq edhe më kushtueshme ishte, aq edhe më preferuar. Ekziston sot kjo lloj preference apo me dendësimin e popullsisë brenda qendrës së qendrës, le të themi, po preferohen periferi gjithnjë më shumë? Kjo tendencë ka ra komplet poshtë, nuk ekziston më, rinia sotme nuk do të di fare për qendën, nuk do të di për sheshin me çfarë do lloj emri tjetë, do vetëm komplekse të sigurta ku të rrisi fëmijët me gjelbrim në lulishte dhe të ketë gjithë shërbimet afër. Koncepti sheshit ka rënë poshtë. Nuk ekziston më në konceptin e rinisë sotme e cila është ajo e cila ushqen tregun e ndërtimit. Dhe që kur flas për tregun e ndërtimit, jo vetëm ai 10% që i prodhimi përgjithshëm bruto, por sot që ne flasim, ekzistojnë dhe të regjistruar që paguajnë taksa rregullisht 4300 ndërmarrje ndërtimi me 51.000 të punësuar, të cilëve muaj për muaj u paguhen sigurimet shoqërore. Dhe kjo industri ndërtimi është nga llojet e tjera të industrive më e kontrolluara në çkuptim. Çdo muaj duhet të ketë një kontroll për nivelin e ndërtimit që ke bërë nga pushteti lokal. Çdo 3 muaj do të vijë një kontroll taksash nga pushteti lokal. Çdo vit ke një kontroll taksash nga pushteti qendror. Ke raportim, ke drejtoria e pastrimit parave për çdo kontratë. Çdo kontratë është monitoruar. Çdo kontratë raportohet online nga noteri pranë drejtorisë pastrimit parave dhe kontrollohet në këtë rast ai që blen po dhe ai që shet. Të gjitha këto dhe gjithë ky volum i madh dhe gjithë kjo industri e madhe sot po zhvillohet edhe nga pikpamja teknologjike. Ju vetë e keni parasysh ndërtimet e para 20 viteve me ndërtimet e sotme. Nuk bëhet fjalë. Sot të gjithë ndërtimet e sotme të paktën kanë një kursim energjie 40% me ndërtimin e vitit 2000. Jo më me ndërtimet e kohës së komunizmit, po me vitin 2000 kursen 40% energji më tepër. Një pyetje të fundit. Përgjithsisht, akuzat, ju po flisni për të gjithë procedurën e transparencës të cilës i nështrohat. I nështrohat industrinë ndërtim. Duke mos lënë, si pas jush, asë një loj hapsire për atë procesin që ne quajmë pastrimit parave. Me gjitha të, akuzat përgjithsisht janë drejtuar në ngritjen e kullave të mëdha, të larta të cilat me çmimet nuk justifikojnë kërkesën e tregut. A ka në një loj ndryshimi mes ndërtimeve gjigande dhe ndërtimeve kryesisht për apartamente? Po, ndërtime gjigande 5 janë tira, ja që kanë 6, nuk ka më shumë. Dhe me ligjet që ka ndërtimi, që unë të ju a thash, janë letësisht të kontrolushme. Kështu që unë nuk e qyë problem fare përsa i përket pastrimit parave. Dhe unë gjithmonë kam qenë një mendimit që Shqipëria nuk është në ato nivele sa shumë media e bëjnë, për mendimin tim personal, sepse këto ligje që kemi neve, i kemi komplet ligje të cilat na i ka imponuar Komuniteti Evropian, dhe që janë 100% asnjë ligj nuk kemi më pak për kontrollin e pastrimit parave. Sot, ne që flasim. Por, të anatemohet industria ndërtimit për pastrimit e parave, kur pastrim parave ndodhin shumë më tepër në vendet e tjera dhe as përmendet, kjo më duket pak e çuditshme nga pikpamja e mediat.
un kam kohë që nuk kam bërë intervista nëpër media, un vi tek mentori sepse e di që në radhë parë është një gazetar që njeh ekonominë, prandaj vi te juve. Dhe po ju them me sinqeritetin më të madh që është industria më e kontrolluar në aspektin e pastrimit parave, industria e ndërtimit. Dhe mbi gjitha, si industri që po zhvillohet, si industri e cila po jep tonin ekonomisë vendit, mediat dhe politikanët duhet të kenë kujdes kur përmendin. Zoti Kika, ju më falenderoj shumë për kohën dhe mendimet që dhatë. Të ndërruar teleshikues, ky ishte programi për te edhe për sot. Unë uroj takim të martën tjetër deri atëherë, miropafshim.